nga Slovenia me mjekun Rushit Selihi, ai ka disa komente për mënyrën se si po zhvillohet e gjitha agenda politike në vendin ton. Dhe një nga vendimet që kanë gjallur edhe debat publik është vendimi që studentët e mjekësisë do t'i duhet i nështrohen në një punë të detyruar pas mbarimit të studimeve të tyre. Si erdhi ky vendim, si shihet nga mjekët i jashtë Shqipërisë, është një vendim i duhur, është një vendim i gabuar? Zoti Salihi, mirëmëngjes, kam kënaqësin të ndaj mëngjesin me ju sot. Për të përgjigjur në këtë pyetje, që më ngjyrë dhe të këshëndarë në një pikë tjetër. Çfarë ka bënë qeveria shqiptare, ose bën Ministria e Shëndetësisë në Shqipëri, për të përmirësuar kushtet e këtyre studentëve në fakultetet e mjekësisë, po edhe në fakultetet e punës. Më shumë këtu do të kisha ndalur dhe në fund të fundit çdo student, çdo mjek profesionist në fushën e mjekësisë, po edhe në fushat tjera, ik jashtë për një jetesë më të mirë në atë aspektin ekonomik, po edhe në aspektin e kushteve të punës edhe gjithë të ndaj. Pastaj do të gjejmë vetë përgjigjë. Nuk e di nëse më dëgjon, Zoti Salihi, por kushtet në universitete dhe të tjera çështje janë çështje që janë shumë diskutuar, qoftë edhe nga ne apo nga vetë studentët apo vetë nga ata të cilët i bëjnë edhe këto politika. Por ajo që ne na intereson më së tepërmi, më shumë se sa kushtet në këto momente, se gjithmonë na interesojnë kushtet, gjithmonë na intereson mënyra se si duhet të përmirësohen ato, por në këto momente ajo që është imediat dhe shumë e rëndësishme për të diskutuar është vendimi që ka marrë qeveria për të mbajtur këta student 2 deri në 5 vite në vendin e tyre. Nëse do të kthehemi vite pas, ju vetë kur keni qenë student, nëse do të ishit përballë këtij vendimi, si do të kishit reaguar? Ndoshta diçka se më në Shqipëri apo në Makedoni kemi çdo gjë që e urgjente lidhim që po kemi edhe në mjek nuk mjekojmë simptomat edhe tash mjekojmë simptomat e situatës që gjendemi. Për atë e thash që më së miri do të ishte të flisnim për përmirësimin e kushteve që këta mjek mos të ikin jashtë, sepse do kenë kushtet e mira në vend. Jo, pra, në logjikën tuaj, nëse përmirësohen kushtet, duhet t'i mbajmë me zor ata në 2 deri në 5 vite? Si, jo, asesi. Në mund tjetë në mënirë individuale, dhe me thënë kush pranon një bursë, po t'i të ikspit rejeti, apo të edhe atëhere do të ishte diçka tjetër që vendosë fatin e vetë, jo dikush tjetër të vendosë për fatin e dikuj tjetër, po ajtë qeveria edhe shteti duhet të bëj përmirësimin e kushteve që aj mjek, aj student mos të ikë. Më jep komentin tënë përsa i përket vendimit të qeverisë, si e shikon këtë vendim? Dhe si duhet ishte menaxhuar gjithë situata për të mos shkuar në revoltën e studentëve, në protestën e tyre, në një moment delikat që janë provimet? Tash momenti si është zgjedhur, ajo është krejtësisht një çështje tjetër dhe qeveria ka do me thonë nga të aspekti që thashe dhe për para, po këtë çështje nuk e ka edhe vetëm Shqipëria, Macedonia, Kosova, këtë e kemi edhe na këtu në Sloveni, mjekët tanë ikin jashtë, sepse kushtet nuk janë ashtë të mira, dhe me thonë ekonomike, po edhe politika shëndetësore, dje që kemi folë bashkë me kolegen, këtu tek na dha dorëheqje ministri. Dhe me thonë, këto janë çështje që duhet diskutuar poshtë, këtu tek na, për një çështje të aspektit të legislaturës në mjekësi, edhe sistemi që është i vjetru, që duhet rinovu, jep dorëheqje ministri, për arsye objektive apo subjektive, ndërsa tek na një gjë e tillë nuk ndodh, por shkojnë deri në fund duke e prish edhe atë që është e ndërtuar, pastaj flasim për zgjidhje imediate, urgjente, siç është edhe ligji apo ndërhyrja në këtë proces, do të thonë me kushtëzim të studimeve apo edhe çështjeve tjera. Kinse do të ndalosh atë fluks, na në mjekësi i themi çdo gjë e ndalume është ma e preferume, kështu që ajo nxit edhe revoltën më të madhe për ikje, sepse këtu nuk ka jetë, sepse dikush të frenon, dikush të
të kontrolon e ku di çfarë, e ku di çfarë. Do të thonë, unë më mirë dhe të kësha bo kahje në anën tjetër, të fillohen të përmirësohen kushtet në mjekësin shqiptare, edhe reformat të bëhen të duhura, e që mos të bëhen gabimet që i kemi ne tani, për shembull në Evropë ose në Sloveni, se edhe nga Gjermania i kin mjekët, mos të harojnë, i kin në Zvicër, në Holland, në Andej, dhe më thonë, kemi, ajo është një lëvizje e gjallë që nuk mund të ndalë asë një qeveria, dhe asë qeveria Gjermane. Unë isha para di vitesh 3 muaj për një çështje profesionale, dhe më thonë, në Zvicër pash sistemin, edhe mendova se edhe unë nga Slovenia mund të integrohem në Zvicër, po nuk e pash të arsishme, për vete flas. Po, duhet them që kishte shumë mjek nga Gjermania që punonin, të punësuar, dhe më thonë, ditor, që lëvizin nga Gjermania nga afërsia, në afër kufive, po edhe të shpërngullër në Gjermani, po edhe kështu me radhë, dhe më thonë, nga Austria kemi lëvizje në Gjermani, kështu, që këto lëvizje nuk i ndalojnë. Një problem tjetër të nësor të qytetit të mjekësit, tani fatkeqësisht janë të ndjerë, thonin diçka, që i pasuri edhe po nuk e pa trurin e blenë, po ne që jemi të varfër, që të bëjmë, që nuk kemi as lekun, as edhe atru që e kemi na i. Dhe këtu është ajo puna që duhet bëj, dhe më thonë, mjekësia shqiptare, po edhe qeveria, edhe ministrija shëndetësisë, dhe më thonë, përmirësoj kushtet, i ke politikanë shqiptarë që rinë në parlament, në ministri, mjekohen në spitalet x private, mos të përmendim emra amerikanë, francesë, pa nuk e di se qëfarë. Pak rëndësi ka se qëfarë. Pak rëndësi ka, ndërsa ne do të donim edhe nga ana juaj, pyetjen që unë ta kam bërë që në fillim, zotë Salihi, nëse ju do të ishit student, do të kishit reaguar? Ndoshta nga revolta një si studentët, po nuk e shofë si një qështje, po shumë dhe tek, po është edhe diçka tjetër, edhe sistemi i shëndetësisë, tek në Sloveni, po të flasë, e kemi një sistem që licencën për punë e marim atëherë kur krim specializimin, jo në marjen e diplomës. Dhe më thonë edhe kjo është një qështje që debatu, dhe më thonë, pra flasim për një legislacion, për një periudhë të riaftësimit të një mjeku të ardhshëm. Kështu që në Shqipëri edhe në Maqedoni flitet mas marimi të mjekësisë mund të fillosh punë. Jo, duhet të bësh stajin edhe specializimit të riaftësosh, se vetë fakulteti mjekësisë nuk të jep aqë një huri që ti nesër të punosh, të hapish klinikë ose të shpërngulesh jashtë, sepse edhe ajo ardhja jashtë nuk flitet për statistika, dhe me thonë se në rase kemi 100 ikje në vit nga Shqipëria në Gjermani flasin, a mësime pas 6 mujsh një vite këta mjek që janë punësur në punën e vete, jo, vetë integrimi është shumë i gjatë që edhe 10% të këtine mjekve mund të përfundojnë me një kongulje jashtë maset, dhe me thonë, të punësohën atje, jo. Si keni parë, zëtë Salihi, gjëndje në Shqipëri, ikja masive e mjekve, ky vendim nga ana e qeverisë, më zota ka dhe një aspekt pozitiv që mjekët të shëndrojnë vendin tonë? Po ndoshta, dhe më thonë, që, ajo është një... Ju vetë, do të ktheheshit në Shqipëri për të punuar, dhe cila do të ishin faktorë që do ushtynin të abonit të gjë? Apo nuk ka asë një faktorë që ushtyn për të ardhur këtu? Une për të vetëmin faktor, dhe më thonë këtë që flasim, ndryshim të sistemit, dhe më thonë edhe gabime që i kemi na në Evropë, mos t'i bëjmë në Shqipëri, edhe të futët një reform e mirë në mjekësi, dhe më thonë përmirëson kushtet, legislacioni, edhe në këtë aspekt. Vetëm kjo është çështja që të garanton që, dhe më thonë... E besoni ju këtë gjë? E besoni këtë gjë? Po. E besoni këtë gjë dhe në kushtet kur është vetë Gjermania që vuan për mjek? Dhe nuk kemi vetëm në? Jo, nuk flasim të shi për atë 100%. Flasim edhe po të ullim fluksin 10-20%, ne kemi ban shumë. Dhe më thonë nga 20 mjek të imbash gjdo vitë Shqipëri, nga ajo që flitë statistika dhe ku 180 mjek në 100.000 banorë Shqipëri,
ose deri në 200 flasim kështu diçka, po në Gjermani mbi 400, do të thonë fluksi nga viti në vit do rritet, edhe mentaliteti ndryshon, se kur ke kushte atje, do të thonë e krin fakultetin, e ke punën disi të garantuar, jo edhe kushtet e punës i ke të mira, nuk ka mjek që mund të, do të thonë, me një hezitim shumë të madh të ikë në rrugë të Evropës edhe 4-5 vite edhe ndoshta të humb në karrierë, se ke një, se edhe Evropa nuk të pret direkt në reparte dhe të bëj shef të reparte edhe ku di çfarë. Do të thonë, këto janë agoni që fatkeqësisht pa dashje ndonjë X person bën një reklam edhe duke folë, se ne çdohet kur flasim për kushtet sa është rroga diku, nuk flasim çfarë kushte shka dhe çfarë kushte shkërkojnë ata në Evropë. Do të thonë, për këtë çështje nuk flasim. Edhe këtë çështje duhet flitet, pastaj të merret një pasqyrë. Edhe janë shumë faktorë që duhet parë për ikje, se për të ikë është shumë lehtë. E paguën kartën e avionit, autobusit, ku diçfarë, edhe ikë. Po, për të kthi pastaj. Si do kthehesh, ku do kthehesh, ha? Se janë disa çështje që janë problematike. Për të kthyer çdo njeri i bën edhe plus minuset në jetën e vet, i gjithë diskursi diskutimit në këtë çështje është që askush nuk ka të drejtë për të ndaluar, pra për të marrë një vendim arbitrar që nëse unë dua të qëndrosh, do të qëndrosh, sepse dhe mua personalisht, dhe juve personalisht, dhe çdo njeriu tjetër në momentin që i thuhet që do të qëndrosh këtu, sepse kështu duam ne dhe kështu është vendosur, kemi dhe tentativën për të thyer rregullat. Nëse deri tani mund ta kishim në mend që edhe mund të qëndronim për vendin siç e përmend, do kthehesha vetëm për të ndryshuar politikat në vendin tim, aty nxiten studentët e thonë që jo, askush nuk ka të drejtë të ndërhyj tek vendimi im, është vendimi im personal, nuk ka askush të drejtë për të ndërhyrë. Unë kam pajtohëm plotësisht me këtë. Po, pavarësisht obligimeve që mund të kesh ose ti vendon dikush disa kushte, ke të drejtën, ke edhe obligimin. Kështu që edhe ai student ka obligimin moral, po edhe financiar, që t'i shërbej ati vendit. Obligimin moral pse? Po. Çfar të keqe ka të shkosh të bësh një eksperiencë jashtë dhe të rikthehesh? Ose dhe mos të rikthehesh, pse do të kemi një obligim moral për të thyer ndoshta ëndrat e çdo studenti, për shkak se vendi ynë po vuan për mjek? Po, tash i flasim për ti çështja, flasim për një eksperiencë jashtë, ta flasim për shpërngulje, se këtu flasim për shpërngulje, se po të shkoj në specializim, ndoshta edhe shteti mund ta dërgoj për një X specializim, po flasim për keq përdorimet këtyre terminologjive. Do të thonë, këtu flasim për një ikje të kuptohemi, nuk flasim për një specializim sa i shkon, do të thonë, për këmbim studentor, flasim a Erasmus, që është një nga, dhe më thonë, në këmbime studentore, shkojnë studentët shqiptarë në ikë shtetet e botës, nga atje vinë këtu, dhe më thonë, ajo çështje, dhe pas të shifët e eksperienca, ndoshta kjo dhe t'ishtë rruga më e mirë, që këta student, për mes procesit të edukativu arsimo, të ikin jashtë, një muj, një javë, të marin eksperienca, si punohet atje, po ndoshta edhe sistemin, edhe dhe shifëshin vetën, ku gjindët, a është më mirë atje, apo së është më mirë. Se të ashtë flasim atone, dhe më thonë ato pengesat ligjore, që ti nuk mund të ikish, dhe më thonë, ma të qështë, atë qështë që mund të aboj vetë spitali, rëse ti merë një bus nga i spitali, ose atë, edhe ajë spital të vëndon kusht, për shembu që po të pagu një x vlerë në muaj, si bus, edhe të kushtëzon, edhe ka që koti do t'jesh në te kun do të punosh, pasta je një specialist i lirë. Ajo është krejtësisht tjetër, individuale. Po në mënyrë kolektive, unë nuk do të kësha arsjetu si diçka shumë, po ma shumë prapë se prapë kthehem në ato. Përmirësim i kushteve, sistemi shëndetësor, edhe infrastruktura, sepse e vetë një gjatë të jep garancion. Një mjeku shqiptar nuk e di se qëfar garancionit dhe të japë të shkoj të punoj me një X shpi shëndet. Ndërsa garancia nuk është gjithmonë në paga dhe kushtet, garancia është dëshira për të punuar me kolegë në
ndërkombëtar ndoshta, me njerëz të arritur, ndoshta për të marrë një eksperiencë, ndoshta jo gjithmonë çdo gjë lidhet me pagën, jo gjithmonë çdo gjë lidhet me kushtet. Njerëzit duan të jenë të lirë për të marrë eksperienca të ndryshme. Tjetër, pra nuk flasim këtu vetëm për pagën, do iki sepse është thjesht paga shumë e lartë. Patjetër, po, për interpretimet pastaj janë krejtësisht diçka tjetër, edhe i riu është diçka në procesin edukativ arsimor, ndoshta edhe këtu, për atë them, këtu do të jetë piksinimi i sqarimit të gjërave që studentët, mjekët e ardhshëm, mos të marrin, mos të bëjnë gabimin që ndoshta e ka bën gjëzhaj tyre, kolegu i tyre, dhe më thonë një mjek që ka ik jashtë edhe ka ngellë asë në brenda, asë jashtë, si me i thonë mjek. Ju jeni asë brenda, asë jashtë, me qënë se keni ikur? Unë të them, do më thonë për vete, jam në punë një knaqër, atë që kam dashtë e kam arritë, ekziston edhe të kun, edhe nga shumë kolegë tjerë, do më thonë e dëshira për të këthi. Po të këthehesh, do më thonë janë disa kushte këta që flasim. Krijimi sistemeve kushteve. Sepse ne jemi mësu këtu, për shembull që mjeku është në shërbim të pacientit, jo pacienti pronë mjekut, në rrasim kuptoni këtu. Mirë. Edhe këtë mentalitet duhet të kthejmë, dhe më thonë, tek mjekësia, mjekët shqiptar, edhe sistemi. Kjo do të ishte një fjalë, dhe më thonë, që duhet të aprengos edhe ministrën e shëndetësisë, po edhe kryeministrin, edhe shefat e reparteve, edhe institucionet që vendosin në këtë çështje, që mjeku është edhe do të jetë në shërbim të pacientit, jo pacienti pronë e mjekut, dhe më thonë për fitime, për diçka tjetër, kur ja krijon kushtet, dhe më thonë edhe protokollet, edhe standardet që punon Evropa, që ne duhet të ikim me dashje pa dashje në Gjermani, atëhere nuk ka nevoj të ikish në Gjermani, dhe të punosh në Tiran, në Durrës, në Vlorë, edhe gjithandej, edhe dhe jemi të knaqët, atëhera është liria ati mjeku që të thotë, unë nuk do të punoj në Vlorë, do të punoj në Tiranë, apo anë Sjellës, apo në... Dhe është, ja, ndalojmë këtu, zotë Salihi, unë nuk do të punoj në Vlorë, do të punoj në Tiranë, dhe nga Tirana do të shkojë në Gjermani, do të shkojë në Shtetet Bashkuara Amerikës, për pasur eksperienca të ndryshme. Ajo është e drejta jote personale. Pse duhet të bëj një stazh, pse duhet të punoj këtu për 2 deri në 5 vite? Pse duhet ta bëj këtë gjë? Stazhi nuk është, tash mos i nxjerrim çështjet nga konteksti. Stazhin edhe unë kam bën këtu. Para se edhe unë kam ardhur me ardhurën atinë, po tregoj historinë time. Unë kur kam ardhur në Sloveni, kam aplikuar për nostrifikimin e diplomës, edhe kam marrë shkresën që diploma ime pranohet, edhe tash për të fillu punë, duhet të bëj stazhin, duhet të bëj atë stazhin sekundar, duhet të bëj specializimin, kështu që procesja edukativ arsimor vazhdoi edhe më së paki të them edhe një 6 vite, pavarësisht se kam punuar atëherë, po nuk kam pas licencë të punoj, domethënë, në mënyrë autoritative vetë, derisa kam marr specializimin në vitin 2009-2008. Domethënë, nga viti 98 kur kam diplomuar deri në 2008 un jam rieduku, arsimu, më tej, derisa kam marr atë licencën si mjek specialist në fushën time që punojnë konkretisht në fushën. Absolutisht duhet të merret licenca, se nuk po diskutojmë në kushtet kur nuk duhet të kemi licencë për të punuar, por ideja është që pse duhet të qëndrojmë këtu, ta bëjmë këtu atë punën e parë, atë eksperiencën tonë të parë, 2 deri në 5 vite. Po jo, po nuk mund ta, po sistemi në Shqipëri është krejtësisht tjetër me sistemin në Gjermani, mos harroni. Çfarë ndryshon? Po, ndryshon shumë gjëra, se ti po fillove diçka në Shqipëri, nuk e vazhdon në Gjermani, se Gjermania ka krejtësisht sistem tjetër. Nuk kupton? Pra, le të themi që protesta e studentëve ose dëshira e tyre për të ikur dhe për të mos e firmosur këtë marrëveshje është sepse nëse e fillojnë këtu punën, asnjë gjë nuk përputhet me eksperiencën në Gjermani më pas, po thoni këtë? Jo, nuk them atë se prap dalim nga konteksti. Unë nuk do të kisha thënë atë në fjalën ikje. Unë do të kisha thënë këtë që flas, domethënë se sistemi i riedukimit të mjekut vazhdon gjithë jetën. Po, në këtë fazë është diçka e kushtzume
në atë aspektin e dyanshme. Edhe studentët ndoshta këtu hezitojnë, do më thonë për ato se frigohan sa i kusht, pa jo, 2 vjeç, 3 vjeç, vinë shumë, shumë shpejt me një, se a i mjek për 2-3 vjetë kompletohet si mjek. Edhe është ma i pranum në Gjermani, sepse sa në momentin që diplomon të ik atje. Gjermania në fakt është duke i lutur mjekët në shumë vendet botës, si vetëm në Shqipëri. Sepse ka dhe mungesa shumë të lartë e Gjermania përsa e përket mjekve, ka pasur spitale që janë mbyllur në Gjermani për shkak të mungesës së mjekve, kryesisht në vende të largëta nga qendrat, nga zonat urbane. Një të gjonë se mjekët Gjermani ikin diku tjetër, pensionohen, ikin në Zvicër, në Danimark, në vendet, në të Luxemburg, ku di qëfar, në të shtetet e rrethëqarë. Dhe me thonë që atë lëvizje në tirale të mjekëve nuk e ndalon asë një qeveri, të jemi dëshmitarë, po na duhet flasim për sisteme, dhe me thonë shumë. Edhe mjekët e ri, studentët, nuk duhet t'i ushqim me atë mentalitet që këtu nuk ka jetë. Duhet krijohen kushtet. Krijohen kushtet edhe pastaj ai mjek vetë tiju. Edhe ndoshta, ai kolegë që do ik jashtë, do ta shoh situatën se si është aty. Dhe për fatin e keq të gjithë kolegët që kanë ikur jashtë, kur bisedojnë me kolegët që janë këtu, ju tregojnë për një eksperiencë të jashtëzakonshme, një trajtim dinjitos që i bëhet një profesionisti, dhe unë mendoj dhe besoj, dhe do doja shumë që të bini dakord me mua në këtë gjë, sepse dhe ju i trajtoheni në formë dinjitoze në Sloveni dhe punoni në kushte të barabarta me kolegët tuaj, meritokracia funksionon, pra eksperiencat i kanë bërë dhe i kanë zitur studentët edhe më shumë që të mendojnë që duhet i ikin. E nderuar, pjesërisht pajtohem me ju, me thanjen, por, se nuk punojmë që t'i përmirësojmë sa do pak të kushte në vendin tonë, që 10-20% të mjekve mos na ikin, se ikjen nuk do të ndalojmë. Edhe po t'i bëjmë kushtet e Gjermanisë, tani, nesër, në Tiranë, nuk do t'i ndalosh këto, se është e dëshira ime ku duhet jetoj edhe ku duhet të vazhdoj punën. Ama, kushtet normale që një mjek të funksionoj, pastaj mos të flasim në të aspektin demografik më në Shqipërisë. Ti në Tirani ke kushtet një mjek mund punojmë shumë më lirë, shumë më njërë më profesionale se sa në ku e nuk e di ku gjithë në periferi edhe në të zonat e thella. Dhe më thonë, këtu duhet të flasim, sa i mjeku, edhe i mjekje që vinë e studion në Tiran nga kjo zonë, aval, ajo do të kthehet në vendinje, me kushtet që nuk i ka? I ke quhet edhe ajo. Mirë, të Salihi, unë të falenderoj shumë që të kisha në këtë mëngjes për diskutimin që ne patëm së bashku. Falenderit edhe për punën e përditshme që bëni si një mjek nga Shqipëria që jepni kontributin tuaj në Sloveni, kontribut shumë i vyer mjekësia, mjekët të gjithë duan falenderuar për punën që ata bëjnë dhe jetët të cilat shpëtojnë çdo ditë në dyert e spitalit ka përqafime shumë ngrohta nga ana e personave të cilët shkojnë atje për hallet e tyre, kështu që ne jemi shumë mirënjohës për punën që ju bëni. Faleminderit gjithashtu, po dash Zoti krijohen kushtet në vend dhe aty do jetë zgjidhja e gjithë këtij halli që jemi duke trajtuar, duke biseduar, se këto probleme i kemi biseduar me profesorët tanë edhe në vitet fill mas rënjes së regjimit 92 nga koha jonë që kemi studiuar deri në fund. Edhe sot po vazhdohen, po çfarë zgjon? E qartë. Unë falenderoj shumë zotë Salihi që ishe me mua në këtë mëngjes. Faleminderit shumë.